Festat e fund vitit do të shtojnë qarkullimin e mjeteve në rrugë. Për këtë, policia rrugore në Durrës bën me dije se do të intensifikoj kontrolet. Shefi i qarkullimit rrugor, Elmaz Veliu, thot se ka nisur monitorimi 24 orë në 7 ditë javës. Policia rrugore në bashkëpunim dhe sektorët e tjerë ka marrë masa për parandalimin e aksidenteve rrugore, rritjen e sigurisë rrugore në gjithë akset e qarkut Durrës për një qarkullim normal gjithë përdorësve të rrugës, kjo duke rritur dhe prezencën e shtuar të burimeve njerëzore që ka policia rrugore dhe mjeteve logjistike që kanë dispozicion, siç janë mjetet inteligjente, radarët, alkol testusi, të cilët do jenë në punë 24 orë në 7 ditë javës. Veliu shton se në rrugë monitorohet me kamera, por në ditë veçanta dhe me pajisje që vihen në dispozicion nga drejtoria e përgjithshme. Në bashkëpunim dhe me drejtorinë e policisë rrugore, të cilën na vendosin në dispozicion disa ditë javës mjetin inteligjent Poliskan për konstatimin e shkeljeve të rregullave qarkullimit rrugor, kryesisht ecjes me shpejtësi te normave të lejuara dhe leximin automatik të targave, e cila identifikon mjetet që janë debitore që nuk kanë shlyer gjobat dhe nuk janë të pajisur me dokumentacionin e nevojshëm. Në qytetin e Durrësit, Shiakut dhe Kavajës, do veprojmë dhe do bashkëpunojmë për parkimet e gabuara të cilat bëhen pengesë për qarkullimin e përdorusve të rrugës. Kryesisht në qytetin e Durrësit, ku ka një fluks të shtuar, kryesisht dhe me rastin e festave të fundvitit, kohët e fundit ne po monitorojmë parkimet e gabuara në qytetin e Durrësit dhe me mjetin inteligjent, i cili përveç se shpejtësisë identifikon dhe parkimet e gabuara duke bërë dhe video të vendosjes së mjeteve dhe identifikimin e mjeteve që janë parkuar gabim në kundërshtim me kodin rrugor. Duke uruar Krishtlindje dhe vitin e ri, Veliu apelon për gjithë drejtuesit e mjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Me rastin e festave të fundvitit, sektori policisë rrugore dhe drejtoria vendore e policisë Durrës ka kaluar në shërbime të përforcuara, duke mbuluar të gjitha akset rrugore me shërbime dhe me mjetet që kemi në përdorim. Uroj të gjithë përdorusit e rrugës gëzuar festat e fundvitit, si dhe apeloj dhe kërkoj zbatimin me rigorozitet të gjitha normave të sjelljes me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore dhe rritjen e sigurisë së jetës në rrugë. Policia rrugore ka shtuar sigurinë me mjete dhe kapacitete njerëzore në krye të detyrës për monitorimin me mjete inteligjente dhe vigjilencë në akset kryesore në brendësi të qyteteve të qarkut Durrës me qëllim menaxhimin e trafikut dhe rritjen e sigurisë rrugore në këto ditë festash.